Fiqto për sportin, për shpresë të gjithëve. Ju uroj mirë se ardhje në një nga ndeshjet më të bukura që mund të ketë ky kampionat, një nga ndeshjet me rivalitet më të madh për vetat që ka prodhuar. Dy javët e fazës parë dhe fazës dytë mes Erzerit dhe Vllaznis. Javë parë e kampionatit startonte pikërisht këtu me një gol të Alan që befasonte Shkodranën që në startin e kampionatit, më pas nga 2-0 në 2-2 brenda pak minuta për fundit takimit, Erzeni përsëri befasonte Shkodranën në Loro Boriçi. Sot është ndeshja e tretë, java e 19, 2 pikë diferencë, 28 Vllaznia, 26 Erzeni. Shumë fat Erzenit, shumë fat Vllaznis, shihoni spektaklin në Oversport, starton kështu sfida që do të vijojnë e treta dhe e katërta. Menjëherë Ademi shkëputet në krahun e djathtë, i thia Ademi, topi rrezikshëm është autogol. Në rrjet topi, e qënë një autogol i Smailit, kalon për para Erzeni, shumë shpejt, thuaj se panisur ende mirë loja, në avantaj, skuadra Shinjakase, një insistim në kraun e djathtë i Ademit me forcë, u imponua ndaj Hakajt, hyri për në zonës, dhe topi që shërbeu, u devijua, pikërisht nga numri 22 i Shkodranëve, Gerald Smaili. Hakaj, kalimi bukur, Sin Hakaj, Mala, brenda zonës, rotullimi, dhe një super britje, e Dashamir Xhikës, kthes e mrekullueshme. Çfarë mundësie, nuk arriti dot që të përfitonte Gurishta. Hakaj, arrit të gjej këtë cross për la zonës Balaj, e shunur Mala, devion topin, një ndërhyrje vendimtare, Krasniqit. Hapetion e kraun e maj, topi për la zonës, i devjuar me kokës, Gjatën Zogovic. Çfarë mundësie, në kërë shkoni Nonato, njëse di vetëm që si Nonato, i vetëm për balë Zogovic, Nonato e ka shmangur, Nonato, Patrik Nonato, 2-0 Erzeni, 2-0 Erzeni, Patrik Nonato, pati një stepje, një shtangje të Vllaznis, teksa vetëm përshtroni Nonato që i drejtoj portës i Zogovic, fest në Niko Dovana, Erzeni godet për sëri, Patrik Nonato, goli ti 7 në këtë kampionat. Ka fest në tribuna. Sigurisht nuk ka vetëm Erzenit, janë edhe tifozët e Vllaznis, por atmosfera këtu është e jashtëzakonshme. Patrik Nonato. Po ta shohim edhe përsëri në momentin e asaj shkëputje fantastike të Nonatos. Nuk pati asnjë lloj reagimi. Shihni edhe tjetër. Është nisur nga gjysmë fusha e tij. Të gjithë menduan që mund të ishte në pozicion jashtë loje. Shikoni se si ngëndorën. Vllaznia mundohet të bëjë lojën, çakulloi topin, por Erzeni është shumë i vëmendshëm, i gatshëm për të gjetur momentin më dobët. Ndërkohë Mala! E sa Mala! Minuta 40 e çon në rrjet, rihapet sfida. E sa Mala! 2-1. Një betejë e vërtet e mrekullueshme. Këtu në Niko Dovana realizon Sakpala. Goli i tij i dytë. Jam duke e riparë dhe një tjetër, çfarë jam duke verifikuar, këtë e di vetëm Thjapi dhe Rusta, që janë duke komunikuar me njëri tjetrin, të shohim edhe përsëritur për çfarë bëhet fjalë, ndoshta aksionin. Me vartë, është këta shohë, për që farë bëjtë fjallë, tani për të kuptuar dhe ne më mirë. Do t'japë një, pozicion e shloje, kjo është pamja. Balaj në momentin e goditjes, ndodhe këtu duhet stop kamera dhe, por kjo nuk është pamja me qartë, me mirë, ndoshta pamja tjetër që regjia ofroj, ajo e sakson edhe më mirë. Edhe njërë momenti i golit realizuar nga Sat Mala që shkaktoi shumë debat, nuk e pranuan shumë lojtarët e Vllaznis dhe mbicitat e tifozët. Njëmë duke parë, kjo ishte pamja, ndoshta që
më shumë dikonte lëvizja Bekim Balës, edhe pse spostohet në anën tjetër, topi shkon në anën tjetër. Tjetër top në rrjeta, e ka quar. Pas një topi që nuk u largua, si duhet me kokë nga Enka, dhe arrin të realizoj, skuadra Shkodrane. Mjaft mirë, 2-1 japet sfida, minuta 57. Alan Nonato, duel Shvecieve, Shejt, i vjen dhe kryja, 1-3 tani, arriti shmang bukur Nonato, godet jasht, super shans për Erzeni, për goditur, në minutën e 58, kros brenda zonës, me kok, balaj! Bekim Balaj, minuta 59, çfarë ndeshje. Jo më kotu teksova, një mbrëmje spektakolare në apret, dhe til është me këtë cross rrezikshëm, Xhika, e kontrollon më pas Gurishta, përsëri Xhika. Pran golit Vllaznia. Tjetër Hakaj, ky topi devijuar nga Xhika mbi traun e portës, një kros që shkoi drejt portës. Në fakt, objektivi ishte Bekim Balaj. Kjo është kërkim të golit të parë me skuadrën e Vllaznisë drejt kampionatit çek në skuadrën e Karivës. Ndërkohë mundi mirë tani Nonato, Nonato! Tjetër gol 3-1. Minuta 75, Patrick Nonato, dy gol është i ti. Shko në kuotën e 8 golave. 3 ja ka shtuar Vllaznis, Patrick Nonato. Në momentin ku Shkodranët bëheshin gati për të arritur golin e barazimit, do të Nonato në zemër të mbrojtjes. Duke realizuar golin e tretë. Që në këtë moment e ka oferta klubi Erzenit për Karimanovic, por bështi që mund privohet për ti. Kaplani, godet në duart e Zogovic. Në këtë që vjen godit e Jonuzi! Një tjetër gol i ti! Një tjetër gol i Jonuzit! 3-2, spektakl! Në Niko Dovana, realizon Fjoart Jonuzi! Gol kundër Partizanit, gol kundër Laçit, gol kundër Erzenit. 3 gola në 4 sfidat e fundit për Fjoart Jonuzin. Një muaj fantastik për të. Marku. Ka një lojtar të shtrirë për tokë në hyrjet zonës. Nonato. Topi për Kaplanin. Njërë Nonato, shkëputat mirë Nonato, godet Zogovic. Minuta 89 edhe njërë jetër Erzeni, i konë të bërë pikat mirë të ndeshje. Krosi lartë, drejtë banës e Kajnas, godet me kokë. Tjetë godit e rëzikshme, me Herald Markun. Me Herald Markun, troplini tani më shumë një zëvëci për fituar ko. Dhe vjen këtu vërshëllima për fundimtare, fiton Erzeni në një nga ndeshjet më të bukura të këtij kampionati, 3-2 për ballë Vllaznisë, që përpoj deri në fund, por nuk rriti dot që të shmangte humbjen e dytë radhazi në këtë kampionat. Vendosën golat e Nonatos dhe një autogol i Smailit për skuadrën e Erzenit, ndërkohë që Mala dhe Jonuzi ishin ata që shënuan për Vllaznin, por fatal ishte goli psuar, goli tretë nga Vllaznia,
pikërisht në momentin kur në momentin e tyre më të mirë. Po, Klevisa, përshëndetje. Pikë parë para se të filloj, dua të them që ka qenë një absolutisht nga ndeshjet më të bukura të këtij kampionati. Dhe çuditërisht, deri tani në vend të parë ka qenë një Tirana-Vllaznia 0-0, dhe pse pagoja ka qenë nga më të bukura, më me spektakël pritjesh. Por edhe kjo ndeshje hynte pikërisht në ato ndeshjet më të bukura të kampionatit dhe çuditërisht apo jo rastësisht është edhe Vllaznia në mes, një skuadër që prodhon futboll, por që sont doli me 0 pik nga fusha. Humbja e dytë josa për te komplimentave përpjekjeve të lojës në fund fundit. Humbja e dytë përballë Erzenit, që ju ka mundur le të themi dy herë në tre ndeshjet e fundit. Duket sikur ka diçka që nuk shkon apo nuk është problemi sa unë po analizoj ndeshjen e sotshme. Normal që Erzeni është një skuadër që ka tregu se çfarë mund të bëj pavarësisht të humbjes së parë që bëm ne me Erzenin këtu në Durrës të javën e parë të kampionatit. Pastaj ka rrit lojën, mund ta kam të flas për skuadrën time, e cila sot për mendimin tim u godit në dy raste shumë naive. Nga momenti që do të kishim qenë më të kujdesshëm, sepse ne po lunim me topin zotrim, ne po kishte momente që në 30 metrat e fundit nuk kishim ato që duhet, sidomos kur shkonte topi qoftë ke Herit, qoftë ke krau tjetër, nuk kishim efikas. Ky ishte problemi. U shënu gorën e dytë, për sëri kishim besim se mund të kthenim rezultatin dhe këtë e treguam lojën e dytë që skuadra luajti me këmbgulje, përveç këmbgulje edhe në qarkullim topi ishte mirë. Duhet kishim qenë më të qartë, sidomos kur dolëm me dy sulmues, për mendimin tim, shërbimet duhet ishin shumë më të mira për dy lojtarë të qendrës, që kishim dy lojtarë gjatë, qoftë balën, qoftë. Po, përshëndetje edhe një herë tjetër, ju betohem që kam shkuar vetë, kam marrë tek dhomat e zhveshjes, nuk dilte profesor Kaplani nga dhoma. Nuk e di cilën arsye nuk dilte, lojtarët ishin larguar gjithë. Ma tregon çik tani përveç komplimenteve që ja për këtë fitore shumë të rëndësishme në një ndeshje shumë të bukur. Dua ta theksoj një nga dy të ndeshjet më të bukura të kampionatit deri tani. Pse nuk po dilje? Nuk po dilje sepse isha shumë i lollur dhe po meditosha pak me veten tim dhe po më vinte ndërmend gjithë ato 95 minuta lojë, një fitore shumë e çmuar, një lojë shumë e çmendur dhe 3 pikë të merituara. Po të rrezikove pak jetë rogje shumë skuadrën dhe po vuaje pa fund, po vuan dhe Erzeni pa fund, Vllaznia ishte gjitha instaluar aty tek zona, ishte kjo taktike juaja apo e kështë marrë parasysh që më mirë të rrezikojmë dhe të ambrojmë ajsa të mundemi? Është vetë rjelloj e lojës, duke di që po lushim me një nga skuadrat më të mirë në Shqipëri, një Vllazni që ka në përbërën e saj lojtarë të ekipit jonëtar, ka një stol të cilësor. Mendoj që ne vishim edhe mas tre lojtarëve të dëmtuar si Kadriu, Asani dhe s'po kujtohet edhe Sadiki, për post që Krasniqi ka sakrifikuar shumë sot, sepse ka gati një muaj që nuk servitet rregullisht, probleme me gjurin. Mendoj që kjo fitore është edhe për tifozat e zjarrit që nuk na tradhtuan, na erdhën përsëri në ndihmë dhe ne inkurajuan dhe kjo fitore shkon për ata. Okej, okay, do doja mendimin e Telekarmas që të hapte pak, ja kemi planin shumë të madh, jemi jo shumë okej. Okay. Nuk dola me një lojtar Klevisa, ja ku e kemi. Tre brazilianët dhe kapitenin Krasniqi. Apo jo, janë të gjithë këtu, por ajo që përmendi Krasniqi ka Brazilin juve? Jam nga Qerreti. Por pak hilaritet, humor. Alan, ky është Alan. Ky është Nonato, Patrick Nonato dhe ky është Enk. I kam ndar dy mbrojtësa dhe dy sulmusa këtu, mbrojtja dhe sulmi. Unë nuk di ta them saktësisht se kush është më në formë tek skuadra e Erzenit, a është mbrojtja, sepse edhe mbrojtja sot ka arritur të rezistojë përballë balës Kainës me shok, por edhe sulmi që prodhoi dy gola, Nonato dhe një super ndeshje e Alanit. Mund ta flasësh ti kapitenin dhe pastaj disa batuta, meqense do flasim pak brazilian që sot. Sot jam shumë i lumtur për sakrificën që boni gjithë skuadra, për fitoren e shumë vuajtur. Edhe për djemt kemi, dhe me thonë, kanë bo një ndeshje shumë të mirë, këto po në ndimojnë shumë, sepse Erzeni, Shiagu po flasin në gjuhë braziliane. Edhe shpresojmë që të kenë këtë e cëri, në NATO si rojë shumë faqet, bojë sa më shumë gola, edhe pse jo të kenë një trampolin
për më të mirë, se ka, i ka gjitha mundësit. Unë këtë duhet pjusë në natën, komplimenta për dy gola, po sa gola do shnosh në këtë kampionat, në arkën e gjithë të sezoni? How many goals? Më të feliz, pelu gol, feliz pela vitória. Shumë i knaqë për golat, për fitoren? Parabéns pa todo o grupo, que todo mundo correu, todo mundo se doou. Então, quando ganha, ganha todo mundo. Então, foi muito importante essa vitória. Vamos seguir mais forte aí no decorrer do campeonato. Let's do it in English now. You say, I am very happy to score today. Congratulations for outs, because all the players today run, sacrifice. Sacrifice, Albani, congratulations. Për gëzime, kryesisht për gjithë skuadrën, për gjithë sakrificë të madhe që arritën të bënin sot, sepse duhet ta kuptojmë që ishte vërtet shumë e vështirë.